ok? Că ai în tripa să găgat un pat mai. Lindit. Ku shit kon? Ruj ose. Azam i jam mirë negativ, va besam. Ti ti jam mirë negativ. Të besoj, po kam çaf unë. Mendimin e parë që kam po jap kurs do njëri. Okej. Se s'kam marak me diku. E kam mendimin po. Okej. Kjo mund të më ndrrua me Abeden. Po, okay. Unë thash se të të na stan pa mua. Çka të bash? Po da edhe mua me. Po, menova që ki t'u qysh adin kështu? Frik. Frik. Po. Jo, unë se kisha qu frik e kisha qu turk. Se edhe mu kërëm ka përshëndesit. Shume kece, ja. Jo, se më tim qafe. Unë, jo, ty, kë, septe, se unë e kom hi e fundet. A, e fundet ki? E fundet, jo, mi edhe i kom pa këta krejt kështu në këqy, edhe kështu pohen. Edhe u kona i presionin, ime. Po, po, më ke fol, më ke fol, po, dishysh pak ma me turp, kë edhe, jo kë. Me turp? Jo, valla. Jo me turp, po me respekt, me përkullje, natë kuptimin. Për çdo femën kom respekt. Apo kuptan? Çdo femën kom respekt. Je munu me fol me të mirë. Përse unë e stadi, kone ki, qështë e ki, qa ki, qështu që të foli, normal.